Ndalova në radhë parë për t'ju uruar të gjithave ju dhe të gjithëve ju një punë të mbarë dhe të frytshme si shërbëtor të publikut në këtë shesh këtu në hyrjet e parlamentit. Unë do të angazhohem personalisht dhe ku Partia Socialiste do të bëjë gjithë përpjekjen që kemi sa më shumë energji të shpenzuara për njerëzit, për problemet e tyre reale, për sfida dhe mëdha të përbashkëta që ka vendi, për ëndra dhe shpresat e tyre dhe sa më pak energji për atë që politika ka bërë fatkeqësisht në shumë vite, duke u bërë një pronë e politikanëve, të cilët e kanë abuzuar vimësisht për qëllime, për interesa, për ambicie që mund të jenë edhe të natyrshme, por që nuk janë kurrë të mjaftueshme për të ngritur mbi interesat, mbi qëllimet, mbi ambicjet, mbi hallet dhe mbi shpresat e njerëzve. A jeni lumtur apo i trishtuar nga vendimi i Bashës? Ka dëgjuar këshillën tuaj dhe ka vrarë babain aty politik? Partia Socialiste ka marrë një mandat të tretë për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër. Dhe përfshin kjo marrëveshje me kryeministin sot? Partia Socialiste sot është në një moment jashtëzakonisht rëndësishëm të rrugëtimit saj, sepse duhet të ndjej në të gjithë qelizat e veta përgjegjësinë e zakonshme të quajë Shqipërisë në një nivel tjetër dhe sa shumë punë, sa shumë mund, sa shumë energji kërkon kjo. Dhe sa pak dhe sa pak të rëndësishme janë këto të tjerat. Si e pas veprimin e Zoti Basha? Është me hapu rruga që u dhe Zoti Basha do qeverisë me njëri tjetrin, tani që Sali Berisha është përjashtuar nga grupi PD-s? Duke parë dhe ftesën që i bëtë para zgjedhjeve. Shiko, ne vim në këtë kuvend për mandatin tonë të tretë me dorën e shtrirë. Kjo është diçka që unë kam thënë qysh në kryetherës, pa marrë parasysh se si do të shkonin zhvillimet brenda Partisë Demokratike, dhe dora është e shtrirë për të bashkëpunuar në funksion të vendit, në funksion të interesave të njerëzve, në funksion të gjitha atyre borxheve që ne ja kemi popullit dhe ja kemi fyrë. Berisha thotë që ka pazar mes jush, ka një pazar mes jush dhe Zotit Basha? Vazhdon pakti 2017-s? Unë jam shumë i përgatitur që të jem në lartësinë e fjalëve, duke dhënë shembullin i pari dhe natyrisht duke u përmirësuar çdo ditë edhe në raport me ju. Po i zmangeni për çfarë, zotë kryeminist? Jam shumë i vetëdijshëm që pa dashje, pa menduar se mund të kem të kaluar kufirin dhe kam bërë atë që nuk e bën kurrë, një boksier i peshës rënd me një boksier të peshës lehtë, kam krijuar shqetësime për ju. Ju jap fjalën që do bëj çmos, që marrëdhëniet tona të jenë fantastike dhe që unë të jem në dispozicionin tuaj i urtë, i butë, i dashur. Zoti Rama, të njëjtën që në rast se kjo nuk do ndodhë në një moment, do ta dini që do të jetë thjesht gabim. Zoti Rama, Basha distancim nga krim. Fatos në anën, por me një koherencë kohore rreth 4 vite. Vendimin e Lulzim Bashës për ta njoftuar gjysore para se ta bënte publike këtë vendim, e konsideroni moral? Jo, edhe jetë tjetër. E kuptoni se sa e madhe është sfida jonë dhe sa të mëdha janë problemet dhe sa të mëdha janë hallet dhe sa të mëdha janë dhe shpresat e njerëzve. Jeni mërzitur që tani nuk jeni në objektivin juaj, Sali Berisha? Partia Socialiste e ka të pamundur të shikojë nga lart poshtë, siç po ndodh në këtë moment në Lizdesh, sepse përndryshe hum perspektivën dhe hum horizontin. Ne jemi lart, ne jemi shumë përpara dhe ne nuk mund ndalojmë
të kthejmë kokën mbrapa, ta ulim dhe poshtë përpara se ç'a ndodh mbrapa. Ne do shikojmë përpara dhe kush do të bashkohet me ne, për çuar përpara është mirë sa. Po ministra të rinj do ta çojnë ndonjëri mandatin deri në fund. Po trashëgimin e zotit Berisha nga Partia Demokratike. U trishtuat apo u gëzuat? Dgjoj. Trishtimet dhe gëzimet janë evente shumë të rëndësishme në brendësinë e njerëzit. Për t'i shpërdoruar për çështje të natyrës po politike, dash më tepër në një kamp tjetër. S'është fare. Zonja Rama, mund të flasim për diçka pse është prek njerëzit në të vërtetë për ditën e fundit është përfolur për mundësinë e rritjes së çmimit të bukës. Kur ju keni ardhur në vitin 2013 në pushtet, keni thënë që do të ulni të gjitha produktet e shtortës. Çfarë do të ndodhë? Do të ketë rritje të çmimit të bukës për njerëzit? Falenderoj shumë sepse këto janë pyetjet të cilave unë do të rria me orë të përgjigjesha, por në këtë rast kam vetëm një problem, që nuk është votuar akoma qeveria. Në momentin që qeveria do votohet, unë do jem këtu dhe do t'jap përgjigje për të pyetje. Dhe lutem shumë, sa herë të jem para jush, më shfrytëzoni për të pyetur për gjëra që njerëzit ju interesojnë. Më shfrytëzoni për të pyetur për gjëra. Drama i keni kërkuar distancim zoti Basha nga zoti Berisha dhe me ta? Që kanë të bëjnë me punën e vendit. E shkuara nuk është problemi im, nuk është problemi Partisë Socialiste, nuk është halli Partisë Socialiste. Bashkëpunimi vetë është ardhur nga vendi? Kush është e shkuara, mbetet në shkuara. Ne jemi ardhur. Faleminderit.